Rreth 4.000 fëmijë do të ulen për hir të parë në bankat e shkollës në rajonin e Veriut. Një fakt të tillë e bën me dije drejtori i arsimit Hasan Muça, sipas të cilit tashmë gjithçka është gati për të nisur vitin e ri shkollor. Dhe duhet t'ju them që në prag të fillimit të vitit të ri shkollor, situata është pothuajse krejt optimale për të filluar një proces mësimor sa më të suksesshëm. Dhe nga ana tjetër, një proces i cili në fund fare do të ketë edhe frytet e veta, të cilat do jenë pjesë e kontributit të nxënësve të mësuesve të prindërve. Ndryshe nga vitet tjera, këtë vit regjistrimi është bërë online, që do thotë në këtë aspekt ne jemi detyruar të hapim e të riapim me pasere sistemin për sa i përket regjistrimeve, nga që është njërisi. Deri në ditën e sotme që ne flasim në rajonin e Veriut, që mbulon Drambresh, janë regjistruar 4.000, afërsisht 4.000 fëmijë, por që procesi regjistrimit vazhdojnë deri më datën 12 shtator, pra ditën e fillimit të shkollës. Referuar shifrave për qarkun e Lezhës, Muça shprehet se situata duket premtuese, pavarësisht trendit kombëtar në rënje sa i takon regjistrimeve, duke u ndalur edhe tek shkollat e reja që pritet të hapen me datën 12 shtator. Duhet ta pranojmë që në raport me vitin e kaluar ka një rënje e cila pothuajse për nga trendi është i njëjtë me rënjen që ka në nivel kombëtar, por gjithsesi shifrat të cilët realisht neve disponojmë përsëri janë shumë shpresëdhënëse. Për Lezhën janë dy shkolla, shkolla Gjergj Kastrioti dhe shkolla Fran Ivane në ishull Shëngjinit, të cilët këto ditë fillojnë punimet, ku do ndërtojnë ndërtesat të reja totalisht, ndërsa në Mamurës hap dyert gjimnazi i ri, totalisht i ndërtuar nga e para dhe i pajisur me pajisjet më moderne që kemi sot në sistemin arsimor. Si pas ti, këtë vit në të gjithë zonën e Veriut, nuk ka as një shkollë që mbyllet. Për fatin e mirë, nuk kemi shkolla të tila, sepse në radhë të parë misioni i arsimit nuk është për të mbyllur shkolla, po është për t'i hapur këtë shkolla dhe për t'i parapur, sepse dija nuk njef kufi dhe ne në rastin konkret nuk bëjmë gjë tjetër veç se përmbushim misionin tonë fisnik. Ndërkohë Muça dha edhe urimin e tij në këtë nisje të vitit të ri shkollor. Uroj nxënësit që nga klasa e parë deri te klasa 12 e ëmbël ju qof dija që ju do merrni në bankat e shkollës. Nga anë tjetër, mësuesve duhet ju them, kolegë të nderuar, vazhdoni e ushtrojeni profesionin tuaj ashtu sikurse i dini vetëm ju me atë qetësinë dhe dashurinë tuaj. Ndërsa prindërve duhet të them, fort të nderuar prindër, ju garantoj që nga ana ime si drejtues i drapi Lezhë dhe nga ana mësuesve në asnjë moment nuk do mungoj përkushtimi, serioziteti për formimin dhe edukimin e fëmijëve tuaj. Në qarkun e Lezhës janë në total 15.911 nxënës, të cilët nisin vitin e ri shkollor.